Shqirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Atëherë, mirë mëngjesit të gjithëve. Se ashtu përdu mi falëndru edhe zyrtarët e Oleksit që kam punu shumë në këtë plan. Na do t'i bastisum 5 lokacione. Lokacione do t'jetë Vushtria. The location will be Vushtri. Përdu mi njëftu që në bazë vlerësimit rëzik shmerijës që ka buë inteligenca. Regarding the risk assessment. Êshtë ka, i mesmi ka i larti. So it's from medium to high. This is for all officers. Kjo është, kjo vlen për gjithë oficer. This is a KP operation. Kjo është një operacion domthon i policisë së Kosovës. For my officers, the team leader is your KP team leader, and that's where you'll take your instructions from. Domthon kjo vlen për policët e mi domthon të Oleksit që domthon personi përgjest është personi team leader i policisë së Kosovës dhe do domthon duhet të ndisni instruksionet e tina. Ngjyra e katërt, ngjyra e katërt është rruga kryesore, do të thotë magistralja. Këto janë lokacionet e secilës shtëpi, do të thotë secila do të bastisim. Do të thotë tash mbot ngjyra, po mundi me pa, do të thotë ekipin e ku e ka lokacionin. Kjo është shumë e rëndësishme. This is very important to be known to you. Këta janë personat që na i kërkojmë. Kjo, kaj që kjo pjesë radio. Unë më shkuve për i nolti, nashtë ta me jetë. Shkujna për i nolti. Qyto. Shpëndonë të një, shpëndonë. Tash puni me thia. Puni me trakita dhe me thia. Policia! Ha për delën! Mas e delë, mas e... Po vjen, po vjen. Që dhe dritën? E, shtë ashtë një gjallë, shtë kajnë. Shtë kajnë, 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 shtë Stop! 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 Stop!
O pagisë po. Po. Mos miskat. Po ne bëjmë mos miskat, ta shuj çafi. Ej. Katoni. Vezni. Kapli sëpë. Policia! Policia, përtok, përtok, përtok! Përtok! A, këni prangat plastikës? Ku, dire? Nisja prangat plastikës. E, që kam qenë? Mirë. Përtok! Hane. Në preftimin, ke morë mërë? Ku e ki? Policia! Hapë derën! Hajde ma shërë. Mos e shqetësoni. Në rrës ta këpun posë, për një orë, jo, këpun morë, këmë shti qatëm. Bravo comandante, bravo comandante, ecco cosa.
Eko Kotër vazhdo pra komandë pranim. Eko 4 ju informan se Bastisja ka përfundu lëvacionin ton edhe tash po kthejo më bazë. Eko 4 pranim. Njësia një rëshë, ta ne kina fillu prej drejtorisë rajonale, Mitrovica Jugu, në drejtëm Gjykotës, në Veri, me morë personat të cilët janë atje kanë qenë sot në Gjykotë, pasi që pritet vendimi Gjykotës, a do të lirohen apo do të dërgohen në qendrat e mbrojtjes. Gjykata themelore e Lieksit me Selini Mitrovic caktoi masën e paraburgimit tre personave, rastin e çka do, e jenë aty i quen vujtjet e denimit në burgun e Dubravës,